I shkruan negociatori e Kosovës në dialogu me Serbinë ditët e hiri ka vlerësuar se ndërsimi i Kosovës në Këshillin e Evropës në situatën aktuale do të ishte me interes strategjik. Dokumentet e hiri i ka bërë përmes një postimi në Facebook, pasi që vendet perëndimore kanë kushtozuar ndërsimin e Kosovës në Kije me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pas suverenitet në veri, pa hyrje në Këshillin e Evropës, kish për Kosovën. Hyrja në Kije do të ishte me rëndësi strategjike me kohët e ndjeshme, shkroi Tahiri. Ndryshe Kosova tani për tani, sipas burimeve diplomatike, nuk është në agjendën e Komitetit Ministrave të Këshillit të Evropës, i cili do të mblidhet më datën 16 maj në Strasburg të Francës. Fillimisht pas votimit të suksesshëm të Asamblesë Parlamentare të Kije, kishte pritje se në atë takim, pra të 16 maj, të votojë për pranimin e Kosovës në këtë organizatë, por sipas burimeve diplomatike të RELI janë disa shtete, të cilat preferojnë që Kosova të mos jetë fare në agjendë, sesa të marrë vota negative. Disa vende që janë pjesë e Kije, posaçërisht Franca e Gjermania, kanë kushtuar Kosovën se për të ndërsuar në Kije, do të bëhet progres në themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.